seancën plenare. Zonja e zotërinj deputetë, Sot Kuvendi rikthehet në punë për vijimin e detyrave dhe zbatimin e prioriteteve të këtij sesioni, si sesioni i fundit i legjislaturës X. Kjo është seanca e parë pas zgjedhjeve parlamentare të 11 majit dhe ne do të vijojmë punën tonë sipas përcaktimeve të Kushtetutës së Republikës dhe Rregullores së Kuvendit. Deputeteve e deputetëve që nuk u rizgjodhën apo nuk kandiduan, u uroj sukses në vijimin e karrierës së tyre profesionale e politike! Në bazë të nenit 7, pika 6, të Rregullores së Kuvendit, kam nxjerrë urdhrin për zhvillimin e seancës së sotme plenare. Ju informoj se mbyllja e punimeve të Kuvendit është vendosur në mirëkuptim në Konferencën e Kryetarëve në datën 13 mars 2025, me pjesëmarrjen edhe të përfaqësuesve të opozitës, ku është njoftuar se seanca e datës 17 mars 2025 do të ishte seanca e fundit përpara zgjedhjeve të 11 majit. Seanca e sotme ka në rend dite njoftimin e kalendarit dhe miratimin e programit të punës, për të mundësuar fillimin normal të punimeve në komisionet përkatëse dhe në seancë plenare. Deri në datën e sotme nuk është zhvilluar veprimtari parlamentare që të ketë diskutime për çështje jashtë rendit të ditës. Diskutimet jashtë rendit të ditës janë të parashikuara vetëm në seancat e zakonshme, sipas nenit 45. Në bazë të nenit 30 të Rregullores, ju bëj të njohur rendin e ditës për seancën e sotme plenare: miratimi i procesverbalit të seancës plenare të datës 13.3.2025 dhe 17.3.2025 dhe njoftime. Procesverbalet i keni marrë në mënyrë elektronike. A ka vërejtje për procesverbalet? Po. Në procesverbal keni zbardhur emra të tjerë të deputetëve të krahut andej dhe përfaqësuesve të qeverisë. Në fakt, do të duhet të vendosni në procesverbal emrat e vërtetë të atyre që ju përfaqësoni në këtë Kuvend. Fjala vjen, zonja Kryetare, ju nuk quheni Elisa Spiropali, ju quheni përfaqësuesja e Xhabaftëve në Kuvendin e Shqipërisë. Dakord, mbylle mikrofonin, se nuk është për procesverbalin. Faleminderit! Jo, nuk është për procesverbalin, nuk është për procesverbalin. Kalojmë te njoftimet. Ju njoftoj se në Kuvend gjatë kësaj periudhe janë depozituar 17 projektligje të reja nga Këshilli i Ministrave, 3 akte normative dhe 1 nismë deputeti. Të mbaroj unë me procedurën, të mbaroj. I kam të qarta kur je regjistruar. Të mbaroj me procedurën. Titujt e çështjeve të depozituara i gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin e-Parlament dhe në faqen e Kuvendit në internet. Ju njoftoj se sot u mblodh Konferenca e Kryetarëve për të shqyrtuar projektprogramin e punimeve të Kuvendit për periudhën 29 maj - 8 korrik 2025 dhe projektkalendarin e punimeve të Kuvendit për periudhën 29 maj - 18 qershor 2025. Në Konferencën e Kryetarëve nuk pati mirëkuptim për projektprogramin dhe projektkalendarin e punimeve të Kuvendit. Në bazë të nenit 26, pika 6, dhe nenit 27, pika 4, të Rregullores, kur në Konferencën e Kryetarëve nuk arrihet mirëkuptimi për programin dhe kalendarin e punimeve, Kryetari i Kuvendit e harton vetë atë dhe ia paraqet për miratim Kuvendit në seancë plenare. Projektprogrami automatikisht bëhet trejavor. Po, me radhë procedurat, të gjitha pikat, patjetër. E kam këtu, patjetër. Kuvendi vendos me votim të hapur miratimin e programit dhe kalendarit pas diskutimit për jo më shumë se 5 minuta, një folës pro, një kundër. Folës kundër? Keni folës kundër apo të vazhdojmë? Po, Sali Berisha, 5 minuta. Të nderuar deputetë, Kjo seancë. Mblidhet pas farsës elektorale më të turpshme, pas rënies së perdes së hekurt në Europën ish-komuniste. Kjo seancë mblidhet pasi partia e krimit me në krye Edi Ramën zhvilloi farsën zgjedhore më kriminale që ka njohur ndonjëherë historia e vendit. Kjo seancë mblidhet pasi, në shkelje të të gjitha ligjeve kombëtare dhe ndërkombëtare, Edi Rama përdori 76 milionë euro për dhuratë, për votë, për 48% të pensionistëve, të votuesve, pasi fali 200 milionë euro gjoba dhe tatime, gjoba dhe kamata për të marrë votat, pasi mobilizoi kartelet më të rrezikshme të drogës në Europë. Deputetët e këtyre karteleve zëvendësojnë ju në këtë Parlament, jo se ju nuk ishit mëkatarë, por vetëm njëri prej tyre, Arkendi, Arkendi, që mori 2000, ja ku e kam këtu, më duket, apo jo, që mori 2500 vota në 2021-shin, mori këtë vit nga Troplinët 5000 vota më shumë se Edi Rama. Ju mblidheni këtu pasi klanet e vrasësve, drogës, kartelet e drogës, sjellin në këtë Parlament 28 deputetë në lista të mbyllura dhe të hapura. Ju mblidheni sot këtu pasi për të blerë votat me drogë, kreu juaj firmosi mbjelljen e 28 mijë hektarëve kanabis në mbarë vendin. Ju, mbill, ju mblidheni sot këtu në një kohë kur votën e parë të diasporës shqiptare e manipuluat në mënyrën më të egër, kur 1.6 milion shqiptarëve ju shkelmuat votën, po botë e krimit s'mund të ishit ndryshe ju. Përfaqësues të klaneve më të egra të drogës dhe vrasësve s'mund të ishit ndryshe. Këta mund të ishit. Po, po, shumë herë më e ndershme do ishte që këtu në parlament të ulej Xhevdet Troplini, Altin Hajri, Elvis Doçi, Suel Çela, Bahri Bajri, Pëllumb Gjoka, Arben Qimja, Renato Salihi, Orik Shyti dhe të tjerë të cilët u përdorin ju si lecka politike në funksion të perandorive të tyre të krimit. Koha mbaroi. Cila kohë? Koha juaj ka mbaruar. Ka perënduar. Folës, folës pro, Niko Peleshi. Zoti Peleshi, vijoni. Jemi, jemi si grup parlamentar natyrisht dakord që të rifillojmë punën mbas një fushate të suksesshme për të gjithë, mbi të gjitha për vendin, për shqiptarët. Po se s'është për të qeshur, jemi jemi në parlament, nuk jemi nuk jemi në cirk. Nuk jemi nuk jemi në cirk. Kështu që natyrisht që ne kemi kemi plot arsye që të kërkojmë edhe diskutime jashtë rendit të ditës, sepse kemi shumë arsye, shumë falënderime për gjithë shqiptarët, por nuk është ky momenti. Kjo është seanca e parë, do të kemi disa seanca intensive deri në fillim të korrikut, kur nuk mund të marrim dot më pastaj vendime për të miratuar projektligje. Kështu që të nderuar kolegë deputetë të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, po po të doni edhe të grupeve të tjera, të Uluni në punojmë vend. me intensitet që rreth 25-30 akte të depozituara t'i miratojmë në këto 5-6 seanca që kemi në vijim, kështu që jemi plotësisht dakord me këtë rend ditës, rend dite, vazhdojmë punën duke filluar nga e enjtja tjetër me miratimin e projektakteve. Shumë faleminderit. Kalojmë në procesin e votimit. Votimi do të jetë i hapur me kartona. Kush është pro? Kundër? Abstenim? Miratohet programi dhe kalendari i punimeve të Kuvendit për periudhën 29 maj 18 qershor 2025. Ju njoftoj se do njoftoheni nga sekretaria. Ju njoftoj se në Kuvend është depozituar kërkesa me numër protokolli 1681 datë 29.5.2025 e kryetarit të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike për ndryshimin e rendit të ditës të seancës së sotme plenare, datë 29.5.2025, ku kërkohet të ndryshohet rendi i ditës dhe të përfshihet si pikë e tretë e tij diskutimi jashtë rendit të ditës. Në bazë të nenit 49, pika 3 të Rregullores, propozuesi diskuton për jo më shumë se 3 minuta dhe ka të drejtë të diskutojë një folës pro dhe një kundër për jo më shumë se 2 minuta secili. Kush e do fjalën? Propozimi? Kush do e bëjë propozimin për ndryshimin e rendit? 3 minuta. Të dashur qytetarë dhe qytetare, ai që shihni aty, ai ndërroi mbiemrin, ai tani quhet Blendi Ju tërheq Xhabafti. vëmendjen, do t'ju heq drejtën e Pusho, fjalës. pusho tani. Mos i drejtoni me Ai gisht është Blendi anëtarëve të Xhabafti. Këshillit të Ministrave. Një bandit më i keq, Edhe më një herë, ju tërheq rrezikshëm vëmendje, ju jap se vërejtje. Roberti dhe Alfredi Xhabafti. Ja, ky është. Mos ju drejtoni me gisht, me fjalë të padenja mos e do. anëtarëve të Këshillit të Ministrave. Kaq. Mbylle Edhe ti, ai ai është Diskutimin. njëlloj me ty, sepse edhe ti erdhe si Spiropali e përfundove si Ulu në vend të heq drejtën e fjalës, të heq të drejtën e fjalës. Vazhdo. Ta dhash të drejtën e fjalës, ta heq të drejtën e fjalës. Ti nuk mund të vish këtu pas humbjes tënde dëshpëruese dhe turpruese dhe të tentosh të prishësh Kuvendin e Shqipërisë. Ta dhash fjalën sipas rregullores. Ta dhash fjalën në mirëbesim që do ta marrësh fjalën për të folur për ndryshimin e rendit të ditës. Ky është rendi i ditës, keni bërë një kërkesë, nuk dilni të flini për kërkesën tuaj. Kaq, jo nuk mund të flasësh, e mbylle për e mbylle për sot, siç e ke mbyllur për gjithmonë dhe me turp. Tani vijojmë me votimin. Hedhim votim të hapur me kartona propozimin për ndryshim të rendit ditës. Kush është pro? Kundër? Abstenim, kërkesa nuk miratohet, këtu mbyllet seanca plenare. Faleminderit, seanca e radhës do t'ju njoftohet.